Un digjit ashtu që edhe një punë në një lokal të zonës ishte premtuar asaj po. Tani ideja është këtu që në rast se zonja do punësohet, do duhet punësohet brenda në fshat. Sepse se kam përshtypje në rast se do punësohet në Pogradec, do duhet vit lej fëmijët, vi në Pogradec, kthehet në shtëpi dhe ka kosto dhe rruga nga lini në Pogradec, apo jo? Kushton, jo se s'kushton, po fëmijët janë bajnë prindri, se tash jash ura, halli. Okej, gjithsesi, unë do t'interesohem pranë zyrës punës në Pogradec, dhe të shoh se çfarë mundësish ka, dhe pse jo me drejtorin e zyrës punës në Pogradec të marrim kontakt me zonjën. Në rregull? Faleminderit shumë, gjithë të mirat. Do të shpresoj, përpiqemi të bëjmë më të mirën. Shpresoj shumë. Faleminderit shumë, gjithë të mirat. Gjithë të mirat, ditë të mbarë. Mirë, ishim me telefonatën e parë për ditën e sotme, ishim në fshatin Lin, nga një banore e këtij fshati e cila na raportoi se zonja, të cilën ne e kemi trajtuar dhe si lajm përpara 2 muajsh në Mosgaboj që do të ndërtojë një shtëpi e re. Nuk është në përfunduar ende shtëpia, ndërkohë që sot është në një situatë problematike për shkak se është ende e papunë. Gjithsesi do të shohim pak më vonë se çfarë mund të marrim si informacion në lidhje me këtë pjesë. Ajo mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Si jeni? Urime për emisionin. Faleminderit. Jeni një kanal shumë i dëgjuar. Oh, faleminderit. Edhe vini sa tema shumë interesante. Unë marr nga Korça, s'ka rëndësi. Po. Edhe kanali Korçës nuk i ve këto tema që vini juve. E po kanali Korçës është shtetror o vlla, nuk se bën dot atë punë. Nuk ka rëndësi. Juve ju ndjek mëngjes kur kemi nge, se kur kemi. Faleminderit. Edhe unë ju falenderoj shumë që qëndroni në shoqërinë tonë. Sa për temën. Është ndërtejmen, po mos pate miqe dhe shok nuk dhe një vend pune apo një diçka që kërkon. Përse e thua këtë dhe, përshëmë aty në Korç, do të duhet kesh mik në një pranë kryetarit bashkis, në një pranë zotit Peleshi për të punësuar? Për kudo. Edhe në shtatë, në qofë se s'ke një shok apo një ashun nuk mundet të vesh një ditë shpa. Dhe kuptoj. Ju për shumë personalisht vetë jeni papun, jeni pension, si? Jo, unë si eshtë papun jam. Papun? Nuk jam as pensionist. Për shumë ti ke tentuar në njërë që koshë pra në këtyre institucionove që pretendohet se kam vëndet lira punët, kanë ofruar një punë, nuk e di? As që nuk e kërkoj. Dhe kuptoj. Se eshte puna e ta kërkosh, dava e ke parasysh si pune partive. Pra, ka kosto tjera mrapa, po të futën në pun, do duhet bësh sa vota, do duhet bësh fushat, apo jo. Po. Ja, kuptoj. Mirë, unë të falenderoj që më telefonove dhe të përshëndes. Faleminderit edhe të fundit. Po. Më kërkuan në kaq votat për një pun. Sa të kërkuan të për shëmbullu? Po, unë e di që me 25 vota bësh drejtorë, bur. Unë e di që me 25 vota bësh drejtorë. Hajde, unë mirë pres çdo njeri që unë nuk jam nga ata që nuk pranoj konkurent. Faleminderit, ditë të mbarë dhe gjithë të mirë, zotri. Faleminderit. Mirë, ishim në Korç me telefonatën e radhës. Të gjesh një punë sot do duhet kesh patjetër një mik. Ta kesh një mik dhe pasi e ke gjetur punën do duhet bësh disa vota më pas. Kjo është një opinion që na dha edhe qytetari në këto momente. Kemi një tjetër telefonatë, mirëpresim në studio. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Po, ju dëgjoj, si jeni zotri? Mirë, faleminderit. Po, si kaluat? Në Buzaishte me qatë qatër. Në Buzaishte? Në Buzaishte, është një lagje këtu. Edhe bomba të ujit i ka futur ajë i ujit, në shirtit.
Nuk i ka futur fare me rrim nga sipër, nga të rrje se u qirë si nga lakë, pute me tombe dhe pime në. Tani, Buzaishta ka ujësielës sistem të ri, apo sistem të vjetër? Jo, anë është për 3-4 njërë, është puseta që, shysi, puseta, burimja. A, burimi që në zirë? 3-4 njërë, anë vetëm që latë jajo në rrim nga jasë pusetës dhe kur vete që anë kohë se shikon, ati ta shikë, po dhe ta shikon, të ta këtë vëshën mund me së datës, krute të ure që shrejt nga puseta, fute në tupë dhe vinë e pimë ne. Tani, se kuptova ke, tim telefonon nga Buzaishta, apo jo? Nga Buzaishta. Nga Buzaishta. Tani, sa lagje ka Buzaishta që po më thuan mes lagjes? Urdo? Sa lagje ka Buzaishta? Po Buzaishta Veçani. Buzaishta është Veçani, gati. Tani, konkretisht, me këtë pusetën që po më thua. Po. Kjo është, kjo mban ujtë pishën brënda? Kjo, më për para ka mbajtën Veçanin. Po. Dhe është puseta që është dhe gjithmonë ka ndenjë ati është me të shkotër në liqë. Po. Dhe të fshat është ikur në Veçan e ka marrë Buzaishta. Ta si Buzaishta në shysi që është kjo është shysi. I vete në pusetë që ka marrë Buzaishta ne është i zanë që këti që ka mbajtër tupën e Veçanit. Në shysi. Ta një konkretisht qëfar problemi ka sot ajo? Ajo puset. Puseta e quajt të livadhi këtë barbës. Në regull pra, po qëfar problemi ka? Ajo të shi, i ka prerë tu, më nuk e ka futur në pusetët pare këtë që pim ne, a kuptuar? Aha, po, tani e kuptova. Tani kush e ka bërë këtë gjë, ka bërë një banor apo ka bërë njësia? Jo, nuk e ka bërë banor, këtë e ka bërë aji që ka qenë në basë ujit, dhe ne e pretendon që ka qenë këtu, thot aji. Ne i vajtëm ati, ka marrë dhe kërë plaku, ne shikuam në të, e kondroduam e vumë, me bajtëm të prishës, po se të pas futet, aje nuk ka të të pare, thonë, që të prishët, po si e se mundur të ashtë të rri, kjo lagje, në që ati kalon makinat, për si, për kalon që rrje të ujë nga lakë, futën të. Tani, sa familje bëhen aty që jeni pa ujë sot? Këtu jeni 10 familje. 10 familje. Tani, kërë plaku i fshatit që ju keni? Nuk ka bërë asgjë institucionale? Në këtë tonë nuk ka bërë asgjë, nuk është ka bërë asgjërë dhe për hankojmë i ne. Po të vejtë që të tituva sa ti të ushqirë që ka saktuar që i ka marrë bashkia të si. Po e di. Edhe ka saktuar njërin nga Veçani dhe i tha si vajta në komunë dhe tash më po qarë të pojtë, më po të përvejtëmaj njërë dhe do gjuna më të të shikot të këtu që qarë vijen këtu të ujët dhe të ka pëskokën me dhërë. A i tha vetën ju kritit, apo nuk ka fonde që duon tuba, ta të tuba është prishë, apo nuk ka fonde. E sa le kështon e tuba? është bon 3-4 herë, që ka i kësuar këta të Hollandës, i kësuar atë, vetëm këte nuk bu një tubë. Tani, ajo tubo, qa kosto e ka? Ajo është të në kohën e në verosës, ajo është tube e ikve që ku në banke, që ka kohën e në verosës. Mirë. Në regullë, unë do të marrë një komunikim me drejtuesit e ujësielësit po gradecit sot për t'i informuar mbi situatën dhe shohë se qëfar përgjitë do më këthe dhe qëfar reagimi do të bëjnë. Në regullë? Në regullë. Unë falë në rëjshën telefonove. Ditë të mbarë. Super. Mirë ishë me telefonatën e radhës, tema për ditën e sotme. Puna mund të gjithë vetë me mikë, hapon bazë të aftësive tuaja. Kjo është tema që më kam lequar për ditën e sotme, kjo mund në telefononi. Alo, mirë mëgjes. Po ju dëgjoj. Përshëndetjet. Po ju dëgjoj. Gjoni. Po. Emisioni televizionit sot shtap? Po. Po ne jemi. Unë kisha një ankes nga Sovjani Korqës jam. Po, më thuaj. Kisha një ankes për ujnë e pishëm, me një veshë si ose bje pak dëbore, dhe shkim dëbora, direkt ujtë të borët. I bje që ka përzjerje me ujret e jashtëm në të rast, apo jo? Nuk e ditë jashtëme të bënshme, ose kulon ujë edhe bje. Po ujë një vetë këtë ora, është i pa konsumushme, i pa pishme. Shtu vete në të gjitha familjet? Ura? Shtu vete në të gjitha familjet? Po normal në të gjitha. Me sa kam dëgjuar, me sa thonë më të mbëshuarit, thonë që e ka puseta. Që i bje jashtë, që i mbrenda. Pra, i për pra, për ne thash, i bje që përzjet ujë të gdepoja me ujnë e shirave dhe ka shkakton turbullirë. Po, të shirave, po. Pra, në bashkis me liqë, keni bërë një ankesë në lidhja me këtë qështje?
Po, ankesë kemi bërë, do rregullohet, do rregullohet dhe kaq. Sa kohë ka? Taksa kemi paguar, kemi 10 vjet. Paguani taksë? Në paktën që paguaj taksa normale, saatet i kanë dhenë, më thejtë pash, taksa dhe paguaj normalisht, një dhe si pora, u i s'ka përpirë. Ati një orë që vjenë ditë, 2 orë, dhe më shumë nuk vjenë. Maliqi ka u i sjellës shuamo vete, apo e është një administrim e bashkisë? Nuk ka lidhje Sorjani me Maliqin. I kemi ujnë vete në. Por si, e kam fjallën këshu si drejtori, ka drejtori u i sjellës si në vete? Po, normal, do t'a dajmë, do t'a dajmë. Do t'a bëjmë, okej. Mirë, në regull, unë e kam ankesën tuaj, do të marrë një komunikim me patjetër sot me administratën e bashkisë Maliqit, për të angrejnë të shqetësimi. Mbrem qirashi, në qofë e kini mundësia, e të pini gëtoj këtë të dhe bile, do të komunikoj edhe me kolegun Tonin Froku, për të ardhur në Sovjan dhe për të bërë një lajmë problematik në mënyrë që bashkia Maliqit të reagoj. Taksat janë paguar rregullisht. Patjetër, e kuptoj. Do t'i paguash se s'ke ç'a bën, s'do më ndaj apo. Do të njoftoj unë për çdo lloj gjëje, por sigurisht që do të apelojmë që edhe gazetari jon tjetër aty dhe ta ngrejë shqetësimin për bashkinë e Maliqit. Në rregull? Okej. Okay. Falenderoj. Falenderoj. Gjithë të mirat dhe ditë të mbarë. Dëgjuat gjithë të mirat. Mirë, shkëputemi për pak muzikë miq dhe me spotin e Komoditës, 9:34 minuta është ora, kalon shpejt kur ne komunikojmë me ju. Themi sërish pas pak në studio, do të vazhdojmë me temën. Puna gjehet me mik apo me aftësi? Vetëm pas pak themi sërish. Komodita Home prezanton koleksionin e ri të aksesorëve të kuzhinës nga linja Bambu. Set shërbimi sallate Bambu, 2080 lek. Set pjata shërbimi Bambu, 1455 lek. Set mjetësh gatimi Bambu, 690 lek. Tabak shërbimi Bambu, 945 lek. Set mbajtëse për erza Bambu, 2240 lek. Komodita Home, ndjehu Rikthehemi sërish në studio pas hapësirës muzikore për të vazhduar me telefonatat në këtë minutazh të mbetur, në gati 13 minuta që do të jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Tema për ditën e sotme është puna gjehet me mik apo gjehet në bazë të aftësive tuaja. Cila ka qenë eksperjenca juaj për cilën mund na flisni ose edhe për një situatë përgjithshme për cilën ju mendoni se ekziston në Shqipëri. A në mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë, na skuqsa flasim. Si kalove? Mirë, si ora lodhë. Mirë, fejmë dirit. Mirë. Po, të shatë pisë në të lekë të linje, dhe më të të smirë, të zë nuk jam do anë të fomarë. A i 5.000 lekë që ishë problemë, dhe? Po, po bëjnë 4 vjetë që unë i alë fomarë si janë arë. Qarë viti e ke të kalinë që unë i ty? Mars 2016. Mars 2016. Po e bëse, si ke 4 vjetë, i ke 3 vjetë. Okej, shiko, unë do t'i ndërësojnë pa tjetër në bashkinë e Prejensit, se të aty shkojnë legët nga anë e ministrisë. Po jam shumë sleta marë, akoma do marë 2008 dhe akoma... E di, sepse edhe në Pogradec ka shumë të tilë, që vazhdojnë kanë ardhur një pjesë tani nga marsi 2016 dheri në mars 2017, shpresoj shumë që këj muajt këtë ardhur, kjo periud këtë ardhur në bashkinë e Prejensit. Shumë që do të pyes dhe do të kthej një përgjigje në lidhje me këtë lloj problemi. Djalin sa vjeç e ke sot? 3 vjeç. 3 vjeç. Si e ke vënë emrin më? Sabian. Sabian. Okej, unë mbajta asnjë numër në telefon. Faleminderit. Po. Ke shfarë në Bardh Belba? Nga kush? Nga Bardh Belba. Bardh Belba. Na shkoshte. Të përshëndet edhe një shumë me zemër. Faleminderit, përshëndet edhe Bardhin, ju uroj shëndet dhe gjithë të mirat. Ajde, kalosh gjithë mirat, mirë pas. Mirë, ishim në Skrosk me telefonatën e Radhës, një qytetar i asaj zone i cili ngriti bëri një pyetje në fakt për cilën do të interesohemi pranë bashkisë Prejensit tek Miranda Rira. Në rast se kanë ardhur paratë shpërblimeve, ai shpërblimi i famshëm i 5000 lekëshit, të cilët sot qeveria ka bërë 400.000, por nuk ka dhënë akoma 50.000. Është interesante. Alo, mirë mëgjes, për shëndetja. Alo, mirë mëgjes. Si e një zonjë? Mirë, si tja kaloni. Fenderit. Sostata? Po. Po, më dëgjonë në përmjet telefonit të lutën. Po, sa për temen puna është me mik, edhe me puna në dhe me lopatë është me mik. Edhe me lopatë ka arrit me mik? Me mik, me dëshok, me shoqëri, se nuk jetë. Por shumë ju personalisht punoni, keni tentuar në njerë, gjeni një punë? Keni tentuar të zhdyra e punës. Këtu në Pogradec? Buri ka punuar me një presë, kurse unë në për lokalin në përkëshu.
Ku ka punuar burri? Me pres, me makineri që bëjnë pallatet. Aha. Pas bëjnë fjallë për ndërtim këtu. Po ndërtimi është problem, është blokuar për shkak se dhe nuk ndërtohet, se janë ndërtuar shumë nuk përshiten. Po, s'ka ndërtim, edhe për 20 ditës as protekcion, as për gjë, ku do marrja në përndërtim e ka punuar, as gjë. Për shembull, ju keni punuar sanitare, besoj, apo jo? Po, unë kam punuar po, në për lokalet. Tani jeni pa punë? Pastruse, pa punë. Po, nuk ka për shembull mundësi tek zyra e punës këtu në Pogradec? Po jemi interesuar, po nuk na kanë kthyer një përgjigje. Ju jeni interesuar për sanitare, apo jo? Po. Okej, nuk bezdiseni nëse unë bëj një pyetje për ju, apo jo? Po. Nuk bezdiseni nëse pyes dhe unë tek zyra e punës nëse ka ndonjë vend sanitare, apo jo? Të pyetësh, po, me patjetër. Okej. Mirë, të falenderoj, numrin tënd e kam dhe sigurisht do të pyes tek zyra dhe do të them përgjigje më pas. Në rregull. Faleminderit shumë. Të gjesh dhe punë sanitare, sot është me mik. Vërtet kemi arritur një situatë gjithë problematike, apo edhe të punosh diku tjetër, në ndërtim është me mik gjithashtu. Ndërtim nuk ka, por akoma më tej, të arrish të gjesh një punë sanitare me mik, kjo është fundi i një politike e cila vazhdon, e vazhdon ta lodh të popull ditë ditës. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë, faleminderit. Blerimi nga Vërdova. Si jemi, Blerim? Mirë, faleminderit, mirë shumë. Po ç'bëhet më në Vërdov? Mirë, Vërdova, mirë shumë. Se u bën disa javë në fakt që nuk kam ardhur. Mirë. Ai lumi vazhdon problematika apo shqetësuar disi? Vazhdon. Problematika? Vazhdon. Po shiko, bëni një apel atyre banorëve që jetojnë përgjatë timo për mos i hedhin plerat në lumë, se nami zotit. Po tashi, të dhaj, të shumë të ardhur dhe të kuptoj. Arsyeja pse po telefonove për temën, diçka tjetër për të thënë? Po, edhe për temën miku duhet. Po më pse e do mikun? Në rast se ti për shembull ke një zanat, pra mund të kesh një diplomë, je i mirë, ke aftësi, pse të duhet miku? Po, kam një zanat, unë po tash i kuptoj, po ti le të tash do bën këto votime me zanat të popullit. Po. Do të dai mua. Ai shoku, apo ai miku, do të thotë, ka një vota ti, se unë do të gjej në punën ti. Po mi ja gjithë vota ti, po sa gjithë punën ai? Po ma gjej punën ai, se do t'i dali për të ti njështë ratë vota, do t'a shkaj vota unë. Po për shumë, sa vota ju kërkojnë zakonisht? Po sa kërkojnë, 150, 200 vota. Po ti 200 vota du t'bësh drejtore rajonale, o burë, jo me t'punosh në nërtim, pas taj. Po keni se, po unë jam e origjit në ordokalive. Po me më në regu, ti i siguron 200 vota. Po si u ashtë problem këture 200 votave ti pëstej? Si u ashtë problem? Po. Pa si, a i më ashtë problem mua me i vend pune, do të mirë, do të lesme të keshto, do futit të zanati, ti zdi, rogën do të marrish. Tani, qështja e që ja ti u futën pun, i bërë votat u futën pun. Pune e që këta 200 tjeret mbra, pa qa bëjnë më burë? A do ta marr, pse ndodh kjo, që shkoj firmosin edhe. Marri rrogën aty. Ka shumë sa thua, ti e di më mirë tani se e ka gjetarve di rrogë terreni. Jo, unë jam i rrahur mirë me terrenin, po s'po mdel një emër që kush e me rrogën kot, se po si ja thash këtu mes të emisionit, po ja. Jo. Mirë, të kuptova. Unë falenderoj që më telefonove. Edhe tash për sa të falenderoj shumë ty si gazetar. Faleminderit. E pata supën aty për që aty në këta të karapes. Shumë mirë. E pata ullë aty, ishte qupka i në ajo. Shumë mirë. Suksese i urojmë qupës. E? Urdo? I uroj shumë suksese qupës. Faleminderit dhe më ka të atlindjen tot mua jo. Bëhet edhe 100 vjeqë. Faleminderit dhe po të pati mu si. Bëhet të arrejtua vete. Në atë këngë në atë një lusë, në atë këngë në re. Me cilën këngë të re mu? Këngë në fundit që ka bjerë tash. Në regu, do të mbyllim emisionin me këngën e Avni Lushkës. Mirë, shumë falem. Për nderë me që se vajza ka ditë lindje. Mirë? Hajde, gjithë të mirë ashtë. Gjithë të mirë, ditë të mbarë. Mirë ishim në Vërdovë me një tjetër telefonat me Blerimin nga Vërdova, i cili tha, po tha, ka, duhet të kesh mikun për të futur në punë, pastaj
Shiko se futesh dhe në punë, nuk shkon fare, shnon emrin, merr rrogën në fund muajit. Unë e di që ndodhin të tilla gjëra në administratën tonë, si lokale, si qendrore. Por të paktën deri më sot realisht nuk është se më ka rënë disa emra në dorë, më po ti njoh çan këta, po edhe ta bëjmë lajm, pse e marrin rrogën kot kur nuk shkojnë në punë. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Jam një banori nga komuna e Profitit, Debrova, shtatë Debrova. Tani më shuaj një kureshtje. Edhe kam një problem nga minjera Debrova. Po, për minjera do të pyesja dhe unë, po më thuaj. Nuk ka bëpa akom dretë rrugë lartë, në rrande, e nuk ka asë një rrugë për kalorë basi, e vanë asë gjëfare. Kush e ka blokuar rrugën? Minjera Debrova. Po përse e kam blokuar? Po e kam prishur ato rrugët edhe kam ngërmuar edhe s'ka asnjë rrugë. Dani, është prishur, është blokuar, si, ma sqaro si duhet? E kam prishur kompletë edhe me nga dy vende që janë rrugë kam blokuar ka vënë ato makineritë edhe s'ka rrugë fare. Pra, po ti qa kalon aty gjatë ditës? Unë me pasi në tonë kam pra, qëta në lakë. Ka shumë si ty që kalojnë ande? Ka shumë si ty që kalojnë në këtë zonë dhe... Po, ka shumë. Ka shumë. Po e me ankon në bashkit e shumë dhe asgjë nuk bërë. Pra, Debrovën e ka proptishti, Gzimala, apo jo? Proptishti, po Gzimala. Okej, okay, unë do të marrë dhe një kontakt me Gzimin dhe për të mësuar diçka më tepër për në lidhje me këtë pjesë dhe se si mund të azirë. Po, të pati mund të vini të shikoni e vetë, është katastrofale. Të komunikoj mirë me Gzimin si është çështja, pastaj çojmë nëse duhet vim apo jo. Në rregull? Mirë, faleminderit. Gjithë të mirë ditë të mbarë. Ishim në Debrovë, në fakt Debrova dikur dhe sot besoj ka qenë e njohur për hekur nikelin. Goxha e kur nikel ka pasur në atë zonë, thuaj më përpara, unë personalisht nuk e kam vizituar ndonjëherë, por thuaj që ishte një mal i madh me hekur nikel, të cilin e bën fush, për drejtë, bën fush dhe çuan të gjithë hekur nikelin në Kavadaster të Maqedonisë, në mos gaboj. Por ajo se çfarë unë arrit kuptoj është që pavarësisht gjithë atij minerali që është hequr, është marrë aty, është shitur, nuk është se banorët e zonës kanë përfituar diçka konkrete. Pra nuk po flasim që banorët e zonës merrnin para, por të paktën banorët e zonës do të kishin marrë një investim në infrastrukturë, në sjellës, në shërbime të tjera, nuk e di, që mund vinin nga ana e shtetit shqiptar i cili merrte gjithë to para dhe i çonte jashtë Shqipërisë apo merrte edhe formën e taksave me firmat që e shisnin. Një tjetër telefonata, lë mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, Vedita. Si jeni, zonjë? Mirë. Jam një zonjë që burri ka 4 vjeç, ka kutu këmbë dhe i ka mbajtur kartë tretimi për ti. Ku mund të drejtohem? Nuk ka jap. I ka humbur karta e drejtimit për këmbë, po jep kem komisioni këmbit tu në pokretec. Po kemi vajtu dhe nuk na japin. Po pse nuk e, a është pa këmbë burri? Po, ai ka gati 3 vjet dhe nuk e humbi dhe tani nuk ja japin. Tani. Ai ka futu këmbë fare. Është pa këmbë. Po. Nuk ka marr fare. Tani ka marr këmbë ndonjëherë apo s'ka marr? Jo, jo, nuk ka marr, e humbi po momentin. Ne nuk e gjeti. Çështja është që sot burri juaj është vetëm me një këmbë apo jo? Po, po. Ku jeton ju? E ka kaputur me bombë ai. Ku jeton ju? Dëshamir Ozuni. Dëshamir Ozuni. Ku jetoni, zonjë? Në fshatin Omçan, në komunën Dropkishë. Pra, burri juaj ka dalë para komisionit të në Pogradec? Pordo? Burri juaj ka dalë më përpara pra në komisionit të Pogradec? Na e dha në Tiranë, ne na e kthyen karta, ta e humbi prandaj atje në spital dhe nuk ja dha, ata nuk kishte në gjendje në atë moment. Ka për dy operacione, tash ka operacionin e tretë. Ja kuptoj. Mirë, në rregull, unë e mora dhe emrin bashkëshortit tuaj dhe numrin tuaj telefonit e kam, do të komunikoj edhe me... Nuk kam mos ti unë, që të dje se kam një shumë borxh për punë operacioneve që ti di vërgau dhe njeri nuk kam jam dua. Jo, më çështja është që mendoj që në momentin që burri juaj del në komision dhe i aprovohet që është me ikëm dhe duhet marrë fletën e drejtimit, nuk besoj se kam pas probleme të tjera në këtë mes. Por gjithsesi do duhet të interesohet me komisionin e kempit tu në Pogradec. Për të mësuar diçka më tepër se çfarë ka ndodhur. Në rregull? Mirë. Dashamir Ozuni apo jo? Po. Okej. Okay. Falenderoj që më telefonove. Ditë të mbarë. Ndonjëherë jo vetëm të gjesh një punë me mik, por edhe të mbyllësh hallet e tua të duhet mik. Dhe realisht të jesh person me një këmbë dhe mos tretohesh me këmbë se të ka humbur fleta e drejtimit për të marrë këmbin dhe mos të nxjerrin tjetër,
Gjithsesi, mbetet për t'u verifikuar edhe kjo çështje pak më vonë. Përshëndetje sa për temën, po nuk patë mik, vështirë se gjen një punë. Respekt është mesazh i radhës që vjen në inboxin e numrit të telefonit. Mirëmëngjes, telefonatën tjetër. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Si jeni këmbë burr? Mirë, faleminderit. Si jeni ju? Jemi mirë, s'është po. Nga na telefononi? Unë jam origjinë nga Dibra. Nga Dibra. Je nga Dibra, jeton po Pogradec. Po. Interesante. Sa vite ke që jeton po Pogradec? Unë kam po bëj tash 10 vjet. 10 vjet në Pogradec. Po. Je zhvendosur me familjen? Po. Po çfarë bën këtu, me çfarë merresh? Pesh asgjë, tore tunel kot. Po pse nuk bën një punë? Po s'ka punë, më vëlla. Po çfarë zanati ke? Po kam zanat hidraulik. Hidraulik? Po. Po ishte e çuditshme se pse Pogradeci vuan për njerëz të tillë dhe mos kesh dhe punë, është e çuditshme. Po s'ka punë aty se do. E kuptoj. Je ke familje që duhet mbash apo je beqar kur i thon fjalës? Po, tre kalamaj më bur. Tre kalamaj. Ti kesh me jetë, ti kesh me jetë. Dy gota në djalë, bro. Ti kesh me jetë. Po pran zyrës punës në Pogradec nuk je interesuar? Pran zyrës punës tu në Pogradec nuk je interesuar ndonjëherë për një vend pune? Qysh me po me zyrë të punës më të ja po të korrektum. E kuptoj. Okej. Okay, unë afit me përshëndet. Falenderoj shumë, kalofsh kënd shumë dhe sa më shumë shëndet për fëmijët e tu. Urdhëro? Kalofsh mirë gjithë. Falenderit, falenderit, ditë të mbarë zotri. Mirë ishim me telefonatën e radhës, interesante, një nga Dibra që ka ardhur këtu në Pogradec për 10 vitesh, mekanik, hidraulik, hidraulik mos gaboj dhe është i papunë, është interesante ku profesionet të tilla sot në Pogradec janë shumë, por shumë kërkuara. Gjithsesi unë kam numrin e zotëris. Kur shkoj të pyes për zonjën tjetër mbase tek zyra e punës do pyes edhe për hidraulik. T'ia lëm atë aty edhe zotërisë emrin atje se mbase nuk i dihet dhe ndonjë punë për hidraulik me ndonjë firmë private. Kemi një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Po. Do të kontaktoj çik me programin tuaj. Patjetër. Jeni duke folur direkt me mua në emisione drejt për drejt. Po ju dëgjoj, zotri. Jam një invalid. Kam 3 vjetë më kam prejke. Jam me një kembe. Po, cila ka që në arsyeja? Nuk shkoj. Shkoj gjithmonë aty me sigurime në Pogradec dhe nuk të takon, më thonë. Tani, sigurimet janë tjetër gjë, komisioni kembit është tjetër gjë. Apo jo? Pra, kupton, kam fjalën që komisioni kembit është ai që të nxjerr në kemp. Pastaj ti mund të marrësh lekët nga institucioni i SSH-s, por që të nxjerr në kemp paraprakisht është komisioni. Kam punuar në komision, kam marrë një vit më dhan, pastaj thonë nuk takon. Po pse, cila është arsyeja? Arsyeja në diun në skazh, pra ta diun, ata thonë ka dalë ligji tjetër, duhet të kesh të dyja të prera. Të duhet të kesh të dyja këmbët e prera. Ta që seriosisht e ke këtë pjesë, ta kanë thënë vërtet të gjë? Më dëgjon? Po. Ta kanë thënë vërtet këtë gjë? Po, më kanë thënë të ti është invalid i plotë, po jo invalid... Jo invalid gjusë. Ju jeni me i këmë, sot. Okej, okay, emrin tuaj të lutëm, zotri, që unë t'interesohem për rastin. Me i këmë, ja. Po, emrin tuaj të lutëm që unë t'interesohem për rastin. Adriatik dhe në vërari. Zenon Llari. Zenon Llari. Ju jetoni në Pogradec? Apo jo? Po. Në Pogradec jetoni? Pogradec. Okej, okay, në regu. Mirë, unë do të interesohet edhe për rastin tuaj, duke qenë se kam dhe i tjetër rast të më parë shumë për të interesuar, dhe pa tjetër që do t'ju kthejmë përgjigje. Faleminderit. Faleminderit juve. Mirë, ishim e tjetër telefonate. Ajo se çfarë tha zotëria është vërtet e rëndë, të mos marrësh kemp se je me i këmbë se do t'i kesh të dyja këmbët e prera. Në fakt unë shpresoj shumë që të mos e kenë thënë diçka të tillë, ata të cilët fakt punojnë nëpër institucionet tona, por gjithsesi unë shpresoj shumë që të marrim një përgjigje korrekte në lidhje me rastin e zotit Adriatik.
dhe me rastin e zotit Dashamir që do t'i kemi për të dy tek komisioni i kempeve. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo, ju dëgjoj. Përshëndetje, se jemi në fund të emisionit dhe nuk është mirë që të mos flisni. Zonjë ose zotri? Po, më thoni. Okej, okay, është e pamundur. Tani është të rriti u kthe përgjigje gjithëve se kush jam. Ju e dini që po telefononi me sot shtatën, e dini që po telefononi tek emisioni mëngjesit. Njeriu që përgjigjet jam unë, dhe sidomos në fund të emisionit. Gjithsesi, unë ju falenderoj që qëndruat edhe me ne për ditën e sot me orarin eksakt 9:57 minuta. Bashkë ritagohemi sërish nesër në mëngjes, duke uruar të kaloni sa më të këndshme dhe duke shpresuar të marrim përgjigje të duhur për gjitha rastet që patëm të raportuara sot në këtë emision mëngjesi. Shihemi nesër në mëngjes në orën 8. Kalofshi këndshëm.